çfarë dhe duhet thuhet është fakti që ka kaluar një kohë gjatë prej zhvillimeve dhe agresionit të Serbisë në Banjsk, dhe natyrisht takimet pastaj kanë derivuar deri në atë shkallë që nuk ka pas zhvillime të reja në Bruxelles sa i përket dialogut Kosovë-Serbi. Personalisht, po edhe si deputete e Partisë Demokratike të Kosovës, nuk kam pritje se do të ndodhë diçka, sepse nëse marrim parasysh edhe barikadimet të mëhershme dhe zhvillimet cilat i kemi pasë së fundi, por edhe deklaratat që i kemi dëgjuar, nuk pres se do të ketë në një revizje në proces të dialogut Kosovë-Serbi, edhe për shkak të zgjedhjeve tashmë të përfunduara në Bashkimin Evropian dhe për shkak se priten edhe atje ndryshime të emisarve cilët janë përgjegjës për procesin e dialogut, por edhe për faktin që nuk kemi pa diçka e cila në fakt mund ta lëvizë pozicionin e Kosovës në procesin e dialogut, përveç faktit që pas sulmeve cilat kanë ndodhur në Banjsk, ne ende nuk kemi një në fakt sankcionim të them të Serbisë, dhe është fatkeqësi e madhe që në ndërkohë që Serbia do duhet ishte në sankcione për veprimet dhe vrasjen e policit, por edhe agresionin atje, dhe ne kemi një Kosovë të sankcionuar, dhe natyrisht edhe ky fakt, fakti që Kosova futet edhe në këtë proces të dialogut nën sankcione, natyrisht që e dobëson pozicionin e Kosovës në raport me partnerët tanë, por edhe në raport me rrugtimin dhe fuqizimin e pozicionit. A është drejt konfirmimi për pjesëmarrje nga ana e kryeministrit Kurti, apo konsideroni se do duhet të ndodhë të kundërta, që të ishin disa kushte që do duhet vendosin që ata të shkonin atje? E para, edhe nga jo që ka derivuar në të kaluarën, edhe deklaratat e kryeministrit për pranim të asociacionit, cilat i kemi dëgju tash e sa kohë, por edhe qëndrimet të mëhershme të qeverisë, pas zhvillimeve cilat ka ndodhur në Banjsk, natyrisht i mbetet kryeministrit të deklaruohet se si do të shkojmë mbarvajtja e dialogut tash e tutje, absolutisht që është rëndësishme të ketë vazhdimësi të dialogut, por unë prapë konsideroj që është teje tëlpsore që Kosova ta fuqizoj pozicionin e saj, sepse një Kosovë e cila po bëhë një vjetë që është nën sankcionet Bashkimit Evropian, masat cilat ka ndikuar në fondet në projektet e rëndësishme kapitale, cilat do të ndikonin në mirëqenjen e qytetarëve të Kosovës, por jo vetëm, janë edhe shumë investitorë potenciale arta cilët duke po një vendën sankcione kanë hequr dorë nga Kosova, dhe natyrisht për një shumë e rëndësishme që Kosovës ti largohen sankcione. Këtë e ka thënë edhe kryetari Partisë Demokratike Zoti Krasniqi në takim me zyrtarët lartë të Bashkimit Evropian, ku posaçërisht ka kërkuar që kjo qasje pa drejt ndaj Kosovës të largohet, Kosovës ti largohen sankcione, dhe natyrisht edhe qeveria atje të vëmendshme për pozicionin cilin e ka futur vendin, sepse po e them, është e rëndë sot që shteti i Kosovës të krahasohet me një shtet si Rusia dhe Bielorusia, ndërkohë që progresi jonë në dialog, progresi Kosovës në dialog, do të ishte shumë i fuqishëm në rast se Kosova nuk do të futej në këtë proces e dialogimit në sankcionet cilat i kemi pa dhe së fundi ka pasur. Shumë pak në fakt takimet të rëndësishme bilaterale ndërmjet kryeministrit dhe akterve tjerë, pikrisht për shkak të kësaj gjendje, jemi izoluar. Sepse është një nga sankcionet. Absolutisht, jemi izoluar si shtet, dhe shpesh shtrohet pyetja në opinion, a është kjo Kosova për cilën po synojmë që të zhvillohet edhe më tutje, a është kjo Kosova cilën e duan qytetarët e Kosovës, sepse në fund të fundit, sankcionet e Bashkimit Evropian nuk kanë prekur kryeministrin Kurti. Sankcionet nuk kanë prekur asnjë prej akterëve të kësaj qeverie. Sankcionet kanë dëmtuar ekonominë e vendit dhe natyrisht kanë prekur edhe interesin ekonomik e fuqizues të Republikës së Kosovës dhe kanë ndikuar në mirëqenjen e sënuar. Janë pagat e ulta sot. Është një ikje masive migrime dhe për shkak të procesit të liberalizimit të vizave. Qytetarët lëvizin sepse duan të kenë jetë më të mirë, por ndërkohë që ne kemi një qeveri e cila madje unë e dëgjova edhe vetë deklaratën e zëvendës kryeministrit Bislimin në komision. Do aty pse jam vonë për në rregull. Mirë, do të vazhdojmë tutje, me që e keni edhe pyetje nuk do të kaloj aty, por po e them për mua është e habitshme kjo qasje e qeverisë e cila bëhet si kurse nuk pëndodhë asgjë, ndërkohë që pra po e them, në vend që bashkë me akteret, partneret tonë, ta koordinojmë dhe ta fuqizojmë pozicionin e Kosovës në raport edhe me proces të dialogut e t'jemi më të fuqishëm e më të fort atje, e ta kemi një Serbi më të cenuar,
ne kemi dobësuar pozicionin ton për shkak të këtyre rrethanave në cilat ne nuk kemi arritur as ta kapitalizojmë zhvillimin e ngjarjeve të rënda të cilat kanë ndodhur në Banjsk. Dhe pikërisht për këtë doja